të jap një udhëzim konkret, qëndro aty ku je. Përqëndro në detyrat e tua të përditshme dhe bëj me bindjen që unë jam me ty. Gëzimi pranisime do të shkëlqej mbi ty ndërsa i kryen detyrat si ku po i bëm për mua. Përmes këtij veprimi mafton në çdo aspekt të jetës tënde. Kur bashkëpunon me mua, në të gjitha gjërat lejon që jeta jote të rrjedhë në përputhje me time. Ky është sekreti i një jete të suksesshme, kur jeta e ditës është e mbushur me gëzim. Unë të kam krijuar në mënyrë të tillë që në çdo moment të varesh nga fuqia ime dhe të kuptosh që i ndar nga unë nuk mund të bësh asgjë. Ji falënderues për ditët e qeta, në të cilat nuk ndodh asgjë veçan. Korat ku mbi zotëron rutina, frytëzoj për të kërkuar pranin time. Në vend që të mërzitesh sepse nuk po ndodhin shumë gjëra. Edhe pse këto gjëra ndodhin me shumë në fshetësi, në anën shpirtërore kjo tregon gjithçka. Përveç kësaj, do të bekohesh shumë, ndërsa kryen edhe detyrat rutinë me plot besim tek unë.